Sot Shkodra i dëshmoi edhe një herë kryeministrit në ikje realitetin që ai e di dhe nuk i shmanget më. Realitetin e braktisjes nga qytetarët dhe nga socialistët e ndershëm që nuk e pranojnë qeverisjen e tij kriminale dhe të koncesioneve, të trafiqeve, të urrejtjes, qeverisjes që ka lënë në mëshirë të fatit qytetarët e saj. Edi Rama nuk diti të ishte kur kryeministër i shqiptarëve e aq më tepër i shkodranëve. I janë zëruar për krasit dhe janë shtuar bodyguardët. Edi Rama nuk e ka garën me ne, me ëndrën europiane të shqiptarëve. Regjimi i Ramës ka 8 vite që garën e ka me regjimin genocidial të Sirisë, garën se kush detyron qytetarët të braktisin vendin. Shkodrën që e ka halë në sy është munduar ta shtyp me çdo formë, duke e varfëruar si asnjë rajon tjetër, duke e lënë në dorë të bandave dhe duke e diskriminuar politikisht. Por nuk ja ka dalë dhe me 25 prill hakmarrja dhe urrejtja primitive ndaj një qyteti që nuk e meriton merr fund. Bisha regjimit të ri që ka 8 vite që kërkon të instalohet Shkodrës me dhunë dhe me urrejtje, është plagosur dhe po përpilitet. Fundi i saj do të jetë 25 prilli. Shkodra nuk mund të mbes në dorë të horrit. Së bashku fitojmë. Shkodra fiton, Shqipëria fiton. Faleminderit.